Për familjar, po. Sa ka qenë e vështira dhe durimi është në pyetje, se krejt jetër me pas dhe regull është pak problematike. Me regullat që i kumbo, me regullat që i kumbo, një 20% i prindërve vetë eliminohen, se e shohin që kur të nisën me arën klinik, mendojnë që kur të vinë ata, më ka ndodhë raste, kur të vinë une këtu jëmë baba, une jëmë bosi. Ta shpo e fërtit që i baba i... Po, i dardanit. Po, po e, këtu ka regula, ka rend. Më dash mi lexu në Viber të bashkëshortja, që nuk mund është me më ndërhyn punë të emën. Edhe me fëshri me anë nuk punaj. Me marë maqinat edhe ajë pak më aktivizua. Në jo, kishe me punu pa dëshirën e fëmis. Me majta i fëmijën me zarë, me forcë, me dhunë. Jo, okay. Jo. Pse për ngut, ha? Të kërën punë e tecin. Po, sot kom ku e ku marë të lirë dhe, unë së kom ku tash më marë zdo dit me konë me fëmi tëna. Po në smerështë e kush më marë. Do më thonë ndodhen edhe këto... Po, 10% i eliminoj vetë, se e shoqë që... Nuk po funksionë. Momentin që thojnë me ardhë prej, e marrën pikë kopshtit, e ka thirë mësuse edukatorje, e ka thirë bukadhimbje, edhe këqyrë me ardhë me një herë.